Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, krah banorëve të Unazës së Re, ka shpjeguar arsyet pse projekti i zgjerimit të Unazës së Madhe është abuziv. Sipas saj, devijimi i rrugës mban vetëm një përgjegjës. Kjo është via kuqe që spostohet për të zgjeruar rrugën, ku ka mbaruar rruga. Dhe është spostuar gati 20 ca metra në pronat e qytetarëve. Via kuqe vjen këtu dhe shikojmë që është një pronë, e cila pronari i kësaj është Damian Gjiknuri. Ndërkohë banorët hedhin poshtë qëndrimet e autoritetit rrugor që bënte të ditur se kishte nisur takimet me ta. Qytetarët sqarojnë se thjesht kanë dorëzuar dokumentet e kërkuara nga ky institucion. Tu nuk ka ardhur kush, to janë vetëm fjalëra në diell, sepse edhe ata që kanë qenë dije një dy veta, kanë vajt për të sqaruar letrat, se s'kan vajt për këtë punë. Kemi vajtur për të dorëzuar kartelen e pasurisë, se kur kanë ardhur radhën e parë, në unë nuk e kisha të plotësuar. Të mbetur ende pa një zgjidhje, banorët thonë se do të vijojnë protestën e tyre duke kundërshtuar me çdo kusht shembjen e banesave. Megjithatë, projekti pavarësisht kësaj qëndrese ditën e djeshme ka filluar të hedh hapat e parë përmes heqjes së pemëve, ndërkohë që mbrëmë u shënua edhe përplasja e parë me forcat e policisë.